Babaï, il s'était pour son curios. Et il dit mon bon de puetier, et mon bon de tondier, et ça, des vogues, si elle en sichme. Il dit bon de puetier, et on doit être pour y aller, ça, si que j'ai caloir mes choses, si que j'ai caloir nos copes. Po ajo që më duke mua si kur ishe gjeja më e veçant, ishe kur i tregoja, kur i toshat më tregonte ndo një prao, kur doja të flia, sidomos në drek, kur nuk më përqinte të flia. Atëhere, po të më tregonte babaj një ose dy prava, atëhere unë flia me knaqësi. Dhe kështu lindi dhe pika e ujit, ishte një nga prallat që ma tregonte babi dhe mua më përqente dhe tosha ma trego prap, ma trego prap. E pasaj babi e zjeronte, e zmadhonte, bëj më interesante. Edhe po një gjithë mirë kishte edhe mami që i dëgjonte dhe ajo me kënaqësi dhe pasaj i tha babi këso duhet i botosh, shumë të mira.